Sot do të mësojmë foljen besoj në kohën e tashme dhe në kohën e ardhme. Le të fillojmë. Në kohën e tashme, I believe, unë besoj, I believe, ti beson, you believe, ai, ajo beson, he or she believes. Ne besojmë, we believe, ju besoni, you believe, ata or ato besojnë, they believe. For example, unë besoj se puna e mirë sjell rezultate afatgjata. I believe that good work brings long-term results. Unë besoj se puna e mirë sjell rezultate afatgjata. Ti beson shumë te njerëzit që të mbështesin. You believe a lot in the people who support you. Ti beson shumë te njerëzit që të mbështesin. Ata besojnë se gjithçka do të përmirësohet së shpejti. They believe that everything will soon improve. Ata besojnë se gjithçka do të përmirësohet së shpejti. Në kohën e ardhme, in the future tense, I will believe, unë do të besoj, I will believe. Ti do të besosh, you will believe. Ai or ajo do të besoj, he or she will believe. Ne do të besojmë, we will believe. Ju do të besoni, you will believe. Ata or ato do të besojnë, they will believe. For example, unë do të besoj më shumë te aftësitë e mia. I will believe more in my abilities. Unë do të besoj më shumë te aftësitë e mia. Ti do të besosh tek ekipi yt pas provës tjetër. You will believe in your team after the next test. Ti do të besosh tek ekipi yt pas provës tjetër. Ne do të besojmë planin tënd kur ta prezantosh. We will believe in your plan when you present it. Ne do të besojmë planin tënd kur ta prezantosh. A practice paragraph. Sot unë besoj se mund të arrijm qëllimet tona dhe ti beson se jemi në rrugën e duhur. Today I believe that we can achieve our goals and you believe that we are on the right track. Ne besojmë te puna e përditshme dhe të mbështetja që i japim njëri tjetrit. We believe in daily effort and in the support we give each other. Edhe miqtë tanë besojnë se po ecim përpara me vendosmëri. Our friends also believe that we are moving forward with determination. Në të ardhmen do të besoj edhe më shumë te ky projekt dhe ti do të besosh kur rezultatet e para të duken shpejt. In the future, I will believe even more in this project, and you will believe that when the first results appear soon. Së bashku do të besojmë se suksesi është i arritshëm me durim dhe përkushtim. Together we will believe that success is achievable with patience and dedication. One more time, only in Albanian. Sot unë besoj se mund të arrijmë qëllimet tona dhe ti beson se jemi në rrugën e duhur. Ne besojmë te puna e përditshme dhe te mbështetja që i japim njëri tjetrit. Edhe miqtë tanë besojnë se po ecim përpara me vendosmëri. Në të ardhmen do të besoj edhe më shumë tek ky projekt dhe ti do të besosh kur rezultatet e para të duken shpejt. Së bashku do të besojmë se suksesi është i arritshëm me durim dhe përkushtim. A list of vocabulary from today's examples. Afatgjat, long term. Afatgjat. Mbështes, I support. Mbështes. Përmirësohet, it is improved. Përmirësohet. Së shpejti, soon. Së shpejti. Aftësit, the skills. Aftësit. Prov,
trial or a test. Prov. Qëllime, goals. Qëllime. Në rrugën e duhur, on the right track. Në rrugën e duhur. E përditshme, daily. E përditshme. Vendosmëri, determination. Vendosmëri. I arritshëm, achievable. I arritshëm. Përkushtim, dedication. Përkushtim. Kaq për sot, nëse ju pëlqeu kjo video, mos harroni të bëni like, subscribe dhe të ndani Shqipify me miqtë tuaj. If you're serious about getting fluent in Albanian, please send me an email at shqipify@gmail.com, which you can find in the description below. Shihemi në videon tjetër.